Drejtoria Rajonale Policisë Kufitare Perëndimi në Gjakov, e cila mbulon 297 km vij kufitare, me 8 pika kufitare dhe 8 stacione të vijës së gjelbërt, këtë vit ka qenë suksesshme në luftimin e krimit të organizuar, bën të ditur drejtori Kolonel Nexhmi Krasniqi, i cili thekson se krahasuar me vitin e kaluar, ka rezultate të jashtëzakonshme. Por, edhe viti paraprak i 2021-s e ka tregu një vendosmëri tonë në luftimin e krimit, sidomos të çështjet e bimëve narkotike, sepse e dini që lëmën e një numër bukur i madh i parcellave të marihuanës është shkatruar në pjesën e Kosovës, në kufirin e Shqipërisë, po fatbarësisht si vjet edhe kemi kontrolluar me dron. Edhe kemi shku një lënë të posaçëm, ku është kontrolluar komplet ajo zonë dhe si vjet nuk kemi pas. E vetmi rast i kultivimit, për këtë vit ka qenë pjesën e pejës, një blanis, bje blanis, ku e në gjithë oficerët ta në visë, gjelbër dikon 24 bim ka qenë të gjatsis, për pastaj ju ka të rëzu për jetimet të matë të tjesh me njësit të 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 drogë në pejë. Kolonel Krasniqi thekson se pas arritjes së marrëveshjes së lëvizjes Kosovë-Shqipëri për kalimin kufitar, gjatë këtij viti, kanë qenë mbi 10 milion hyrje dalje. Vetëm në Vërmit, që konsiderohet si pika ma madhe, ka qenë një fluks nga 8 milion. E 970 vetë, vetëm në dy tretimet hyrje dhe dalje, vetëm Vërmica, të regjistruar, dhe nga kamiona autobusë, dhe veturat i kënë 3 milion, e 949.000 automjetet e cilat jenë të gjitha të regjistruara. Por, gjatë sezonet nuk ka pas kontrola të kufirit, dhe më thonë, shenë kontrolohu, me tabelat të Shqipërisë dhe Kosovës, ashtu është shkruar edhe në marrëveshje, në prejshtim të tabelat të huja. Por, katët kësaj, statistike, është numëri më i madhë, është numëri dikon 10 milion që ka pas hyrje dhe dalje si vjetë. Sfida vazhdueshme me të cilën përballet kjo drejtori është migracioni i paligjshëm. Problemi më shqetësues si ka qenë, po policia ka qenë vendosur në luftimin e kontrabandës me emigrantë të paligjshëm, sidomos nga Siria, Afganistani dhe Maroku. Në këtë vit kemi pas edhe një vrasje afër Vërmicës, që kanë shaktuar ata drejt për drejti me zveti për shkak të kontrabandimit. Sepse në gjithë bukurë një numëri këzhoja, në nxarës o gjithë edhe pistoleta cila o shkry krimi, a i rast përshka këtë, sepse këta vinë dhe qëndrojnë të në Kosovë, 34 pasaj gjojnë rrugë të alternative për vendet e treta dhe largohën nga Kosovë. Bashkëpunimi i mirë i pikave kufitare mes Kosovës dhe Shqipërisë është pika e rëndësishme në luftimin e kontrabandës. Në periudhën janar-dhjetor 2022, në total janë arrestuar 294 persona, përfundon Kolonel Krasniqi.